Alo mëngjes. Halo, mëngjes, përshëndetje. Faleminderit shumë për durimin. Po. Më thuaj zotëri. Këtu në stacionin tuaj mund kem pirë të paktën ku të shprehemi. Ah, shumë mirë. Unë i kam jetuar edhe etra, e kam jetuar edhe kohën e parë. Edhe këtë kohë, të shi. Po. Të dy të gjithë kanë qënë, po kjo është mi gjatë se i pari. Okej. Okay. Edhe... Atërë në atë kohë, po të majem shumë zë një lopë, po të majem dy lopë në fshatë, bëjtë fjallë, po. Një lopë të mërë të shteti, se nuk të kohën të majem dy lopë. Po. Kurse të shi kjo, nuk sot gjithë të mos majem shumë lopë, ose shumë... Tok, po ky tokën ta merr thotë se i ka duhet ndryshim strategjik. Po. I fut një emër, ka një emër të bukur që ka ndryshim strategjik. Në atë kohë ishte agitacione dhe propagandë, qoftë do flisje për qeverinë, për shtetin, për partinë. Kurse tash i vuri këtë emër shpifje. Vëhall, vëhall, ai është deputet. Edhe u futën burg. Vë halë të shi, po e mori prapë ky të flasi njës dhe thjesht për qeverin e këtë ja. Vë halë të flasi njës dhe thjesht. Ta mam agitacion propagandë. Ky jo të ti burgosi të ti internoj, po ky do, ky është i ati regjimi që kanë përvluar njëzit në përfura gëllqere përsa të shuar, a i di unë shumë mirë. I kanë futur njëzit gjallë. Edhe aty në Durrës ku po gjenë ta kohët, s'ka ata, më duke se jënë të kërëposër nga e në Verozha në kohët, që të fanë të ta jë po zbulojnë këto. Sa ato ishin, i pasha të kohët, ka nuk vendosën farejtë ata shu, se popull i hershëm ka pasur kulturë, koka të vire nga dili, kurse ato ishin këshu, mere fut ati si bastanë. Edhe ka mundësi të jenë ato të shkretit që janë përvluan në përfurat e gëllqeres, edhe të ndurës. Po mirë populli, po së ngritë populli, do të kuptoj mirë me gëllqeverit. Po së ngritë populli, këj nuk lëvis, ma këj do bëtë hanjëzit gjallë. E kuptoj. Dakor, zotre, faleminderit. E përshëndesim zotrin, Flavio Kalimera nga Tepe Elena. Nuk e dije që ishte rrë publiku vete, pa pra. E sejnës, po. Po, ku vangjeli shpirtët? Pse e kishtë ashtë problem që prej pros alianit? A i sështë asë blu, asë rozë, por është i shilë. Ne, dhe ci shteti Bektashi. Më gjithë Flavio, të gjënë e emisionin protest pajësorë është e barabartë me përkëdhelin dhe Edi Ramës. Duhet një... Jo, është u lojës, është shumë agresive. Ndryshë nuk bje, qeveria duhet të luftë guerrile. E vetë me mënyrë për rëzimin e qeverisë. Shpesojmë që mos të ketë nevojë për ato. Mi më gjithë si yje, të karikët e djegura duhet ishte edhur edhe të sa deputetë të tjerë. Ndërko, mi më gjithë Flavë dhe Ola, këtë asë me flakë nuk marrin vesh, duhet 24 orë në shesh, se kështu po i bëjmë nderë, po merë dhe Spiropali lekë për karikët. Se i tender i ri do bëhet, se nuk... Spiropali tani ka zënë gëgja pozicion, i takon edhe ndoj i tender i ri. E bën pozicioni, nuk e bën vetë Spiropali. Tjetë për pozicioni ishte mirë në Dugana. Qovi mandi Labutin, që në thot? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Zotri. Lëre nga krau, zotri. Ishe dorë. Po. E kuptar. Si me ndoni, qëfar loj protestash me ndonë se duhet të bëhet sot? Ditë të sot, me? Ku ma vesh ka protestat në të gjithë. Mirë, merë një pjesë në protestat? Vedhë me kratë e mija dhe natë e mija. Merë një pjesë në për protestat? Jo, s'ma pjesë farë. Kotë që e majtë nga kratë. Se një sotë të roftë që... Në thashme po e zbus tu i fut kratë më po. E, këpëta, mos e përdor më këtë strategji, Andi, herë tjetër. Mi që se mojmë me vete në biciklete. Dakord, apo së të bje dhe djeli bukur. Përshëndetje, protestet janë do mos do shmëri, por them drejten kam frikë kur fusin në burg deputetin. Po ne? Ne hi. Me të shumë të. Pun të mbarë gazetarët e dashur, atë keni mundësit në demonstroni shpirtin e Lorenz Vangjelit. Êshtë metafizike, nuk e shfaqim do të. Ky shpirti pastor që nuk blijet me para. Qelibarë.
Ku do futet kjo analist kur të ndroj pushteti? Për shumë, palër e inteligentin Beton Haxhiu. Beton. Si nuk i vjen në turp që në moshën që ka të diskreditohet para shqiptarve dhe kosovarve për ato dreq para? Për ato dreq para? Ama. Mirë mëgjes, ku i gjen kjo Andi gjithë patronazhistët për intervjist? Andi... Ama. Ndështë është vëndi atë. Ama, mas ta. Mi më gjithë syri kam të gjuar shumë herë që do bëjmë protest pajësore. Kjo nuk quhet protest, kjo quhet protest, quhet rezistenca dhe vetëm rezistenca. Do të them, kërë u qlirua Shqipëria, u qlirua me protesta, apo me luft. Ne sot jemi në një pushtim më barbar se atere. Thot, dakord, okay. O kampion, mi më gjithë. Për sot e kam si pyetje përgjigjen, po nëse me datë 7, mira protestue si dita e para protestave pa pushim, fillon me mira qese me kështu jashtëqitje. Ku ti hedhim në çdo deri institucioni, çfarë do ndodhte? Po, se di që mund të ndodhte. Unë për vete jam që çdo ditë protestohet në këtë formë, madje edhe të ndërkombëtarët që mbështesin qeverinë. Faleminderit kampion, ky është mendimi. O, dakord, faleminderit, ti e di. Ne vazhdojmë me telefonatë më mirë apo ca lajme? Po kemi disa lajme. Kemi disa që do t'i përcjellim. Se kemi lënë pas dore sot. Do t'i përcjellim, do t'i përcjellim. Do përmendim pak Salianin, në fakt, Flavio, sepse edhe pse i arrestuar tashmë duke vuajtur dënimin e gjykatës, Saliani vazhdon të deklarojë dhe të jap deklaratat e tij. Në fakt, regjimi do gjej mandatin e deputetit, Saliani nga Burgu do vazhdojë të jetë tmerr i tyre, betejë politike vazhdon. Pas vendimit politik të Kuvendit të Shqipërisë për të djegur mandatin e deputetit, Ervin Saliani ka reaguar nga Burgu ku po vuan dënimin politik, pasi u burgos vetëm se denoncoi lidhjet me krimin organizuar të vëllait narkotrafikant të ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Më tej vjen edhe postimi plot i zotit Saliani, sot me vendimin politik të Edi Ramës, socialistët vendosin ta fshinë emrin tim nga radhët e opozitës në parlament, duke hequr mandatin e dhënë nga qytetarët e Korçës. Jam krenar që në çdo ditë e ekzistencës time politike i kam shërbyer vetëm interesit të qytetarëve. Edhe nga burgu politik do të vazhdoj të jem tmerr i atyre që mendojnë se me izolimin tim do të më mbyllin gojën. Asgjë nuk më ndal, betejë politike vazhdon. Dakor, ndërkohë ne do vazhdojmë me mesazhet. Kush ka drejt më shumë që të formojë shtet brenda shtetit në Shqipëri, Bektashin apo komuniteti i romëve dhe i arabëve, egjiptianëve domethënë, ka dashur të thotë besoj? Patjetër. Ata mund ta bëjmë se. Fillojmë gjithë bëjmë një shtet brenda shtetit me çdo lloj. Për shembull, mund të fillojmë biondët bëjnë shtetin e biondëve. Pse? Ose ata që pinë raki, shtetin e tyre. Kjo do ishte një ide e mirë. Shteti i rushit. Shteti i rushit. Ose dëgjon, hardhia. Mund të hardhia është më perfekte. Më përmbledh, mi se identifikon. Mi se erdhet në hardhin ton. Dakord, Lorenzi është i partisë, është në mbrojtje të partisë. Po i iku një herë partia nga pushteti e di që nuk vjen më kurrë. Kur të ikin këto nga pushteti, nuk do vinë më, thot Lorenci, e Nuhataj. Dakord, më gjithë Flavio, kështu e filloj dhe Enver Hoxha komunizmi në arrestimi i opozitës, por duhet të ndalojmë me çdo mënyrë gjithë së bashku për të mirë në Shqipërisë, me çdo lloj mënyre të mundur. Ata që dalin të qetë në intervistë dhe thot mos bërni rrëmuj, janë qikëshu, patronazhist. Europa digjet kur ka protesta dhe nuk akuzohen që nuk e duan Europën. Jemi jo, duan qetësia ta, nuk është. Duan relax, duan kështu, emocionet qeta. O Flavio, i thoni Çimit mos ta marrë me Vangjelin e Edi Ramës, se deshe theva televizorin. Kjo qeveri duhet heq me dhunë. Dakor, të... Koha nuk pret kombish në rezik, thot një tjetër, Lorenz van një mesaj për Lorenzin. Përshëndetje, Flavio, nuk mendoj se duhet djegur Shqipëria për Ramën, por Rama që të shpëtoj Shqipëria. Jo, me djegje njerëzit shumë. Opozita në blok duhet dorëzoj mandatet për ta delegjitimuar pushtetin e rilindjes derisa vendi të udhëqet nga një qeveri teknike. Ka përshtypjen se nuk është skem shumë funksionale ajo, të paktën nga eksperjenca. Mirëmëngjes, thot një tjetër, gëzuar një muaj i mbar sa për temën, them që duhet një protestë e përgjithshme në të gjithë vendin të pezullohet çdo aktivitet edhe kjo qeveri bie. Ndërsa për Lencin dhe Batonin. Po. I lutemi Çimit mos na i thres më se na e çpifën. E çpifën. Gjithashtu, Lenci nxorri nga qefi edhe suflaqe, thot se sa erham na del ftyra e tipa. O, bo. Ti jepi fort me zatziqe dhe... Kalon, vazhdoj me telefonat, alo me mëgjes. Mëgjes, jalo. Përshëndetje. Mëgjes.
Më thuaj. Mirëmëngjes, i flas nga Vlora. Dallohet, dallohet. Mirë se vjen. Dëgjo. Urdhro. Po kjo është Shqipëria që duam o ti zotri. Kjo është. Kjo është. Ti po plakën në Shqipërisë. Kjo është. Që na në dëgjo mua, dëgjo të themi fjalën. Ha. Që na 92 deri më sot. Mhm. Deri më sot flakëm i këmënë dhe flakëm do t'i vëndë Shqipërisë deri në fundë. Pse që nga 92-she? Flakët e shbënë qikë ma erët? Po që në 92-she filloj erët, se Vlora grabitës në 92-shin këtu. Jo, jo, ka fillu ma erët, dëgjo mua. Vlora grabitës të thash. Po dëgjo mua. Dëgjo mua tani. E që Vlora në njofë? Vlora u doqë. Po e doqën... E doqë partia që nëso... Që ka i kur që kryon prapë të djegi. Oke. Po nuk e një mirë Vlorën ti, po Vlora... U se një mirë Vlorën? Ishte e fisnike, edhe fisnike mbetet, po e futi qeveria në vrasje. Pse e këto 10 vite sikur skandalu vrasjet në Vlorë? Dhe gjo mua, dhe gjo. Ore, pse vazhdojnë vrasjet në Vlorë, po mirë? Në vjetë, ata 97 vjeta që vdicën në Otranto, 97 që vdicën. Po. Ata imbyti qeveria. Ah, okej, okay, gjop. Nënat, me robat zeza që u vesën në Vlorë. Po, gjale shpirtin e viktimave, pse i përdorë, për pse i përdorë, se është... Gjot, gjot, ka të përdorje këtu, gjot, më e që po kriminale... kemi një zitan. Kemi një zitan. Jo, vetëm ti ke njërës, nësë kemi një zitan aty. Nuk, nuk përmëndë. Nuk ka përdorje këtu, po, i përdorë, pra, po i përdorë. Kemi një të vërtet që Vlora, Vlora u vra e para, Vlora e angri të gjithë. Qa e gjithi Vlorën? Vlora e ëngri komplet të gjithë këtë. E kuptoj. Dakord, zotëri. Dakord. Ne opinionet nuk i gjukojmë. Pa tjetër. Për jashtë të faktet, atu jemi pak shumë me qef. Mi më gjithë personet që intervizu gazetarit tip shiks. I ka qef andi këtë. I ka qef andi këtë. Përshëndetje syri. I së vërtetës, situatet të mërshme që ka ko që përndodhë në Shqipëri, thretë gjdo Shqiptar në shërbim të atë dhejot jo të Berishës, apo kujdo, ko apo e vërteton si të vetmin idealist, si që ka thënë Clintoni në parlament. Bush shteta, si tha atërë, prandaj kjo zdo shumë mund për reflektim të këtë gjithë, sepse Berisha sot është nëse zdo jetë, por Shqipëria duhet jetë aty përjetësisht. Dhe me që të gjova Lencin, Qimpega nga ka fik të vë që ku ka filluar të ketë prezent batonan dhe Lencat. Shushu që mi që s'ka marrë dhe du dushim. Uj, dudushi ka kopa. Imagino një panel për shëmull, vetëm Qimpeka, dhe Batoni, Lorenci dhe dudushi. Dhe dhe që mund të ndojtë. Edhe Julian, si e ka e Juli, Zyla, edhe Zyla. Që mund të ndojtë? Wow! Që dira të shumë? Dhe që është Qimin? Qimi di. E heq mjekre në live. Në vazhdoj vetë. Në gjithë Flavio, ta shikojnë komunistët, që vuajnë për bukë në gojës nga Rama, që legët i merë Vangjeli duke u talër me shqiptarët në për televizionë për t'imbush mëndjen të ngopën me Luk Boshe. Poshtë komunizmin a thot gimi nga Rogozhina. Dakord, gimi. Ashtë dhe me telefonatë, alo, më mëgjes. Më mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thoni, sotëri. Doja që t'i ka një sugjerim për protestën. Po. Sejmë që duhet të bërë protesta në një ditë dhe një orë në gjithë Shqipërinë. Që të paralizojnë në qeverinë, së është. O shkot kjo një protest dhe orë dhe ikin shpi. Për një dit dhe për një orë. Të i si gjyroj Partisë Demokratike. Miru pash. Interesante. Ditë më barë. Falim dhe e zotëri. Ndërko, mi më gjithë Flavë dhe Ola, ju jeni yjet e medjave në Shqipëri. Sa për temën, unë them që mund të aplikojmë me gjithë të komplimente për i rritje rrugët. Dojmë e meritojnë. E meritojnë. Sa për temën, unë mendoj se populli shqiptar ka shumë arsye për të protestuar. E parë gjithë pensionistët duhet të jenë në protest, se Rama po tallet me ta, ata të ndihmës sociale, studentët dhe të gjithë qytetarët që vuajnë për ushqim dhe ilaçe. Protesta duhet të jetë fort të pakthim, duhet kërkuar largimi i qeverisë, në unë i bëthire popullit dhe emigracionit që më datë 7 të bashkohen kësaj proteste. Unë për vete do të nisem më datë 6 nga Suedia dhe do të jem aty. Dakord, e përshëndesim zotrin. Përshëndetje. Zjarrin i ka vënë gjithmonë PD-ja Shqipërisë dhe populli e një Mirsalion. Prandaj vazhdoni ju, vazhdoni. Ne do vazhdojmë se e kemi për detyrë. Do bëjmë detyrën. Dikush do jetë interesante kur të ndrojë dhe
Ne do jemi prap gazetar kritik edhe më... Buongiorno, Syrio Flavia, a ke mundësi me i dhënë qimpekës, me i thënë qimit, mësë në i thirë më ato spionët, se kur del batonit dhe vangjeli fikit televizorin, të lutën folbet qimit, do flasim, do flasim, kemi folbet. Pas ka shumë kërkesa. Po, po, vazhdem e telefonat, alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes nga Burreli. Mirë mëngjes, Burreli. Jo, përshëndes për emisioni që keni. Faleminderit shumë. Ishala nuk u bënë mësyshëre, që do t'ju ha mësyshë. Kërcet hudhra këtu që... Mashallah. Pa marrë edhe i gotë të rakirë, marrë një në i gotë të kapu. A, jo, me rakinë, jo që në mëngjesë... E kemi lënë. Pa, mirë, mirë, ma lëni më racionin, të qëtë të ne. Vëtë ma vashtë. Sa për temën në morim. Po, më thuaj. I përshëndes të gjithë ato që i bunë tjef plakën ati në karnikeve, se... Jo, a ishtë njështë një paralimrim. Se të gjithë disa nga televizorit tjera, që diskutojnë hallin e karrikeve. Nuk diskutojnë se kush u fut brenda, pëse u fut brenda, po diskutojnë karriket. Qa janë karriket, janë karrike. Ato dunë benzinë mrena në parlament. Pastaj, djekim e të baton hëgjumë nësi e kaj. Po që kemë në batonin? Në Kosova, me të gjithi mirë, Kosova ta nuk e sjedhin këtej. Po është hajtut me Edhiramu. Me këto palashit e tjera. E përftesh të gjithë Shqipëris, atje t'je në Tiran. Oke. Si e t'je ku Kreshia, si e t'je ku Franca, si e t'je kën të gjithë shtetë. Janë në Europiana, s'janë Europiana ta, s'janë Europiana. Po, jo, ata nuk janë Europiana, ata e në Majmuna, atëheret. Po e vemi e më tjetër, në falë për shprehen. E guptoj. U Majmuna dolem ne, se ne një të djekë del Evropa, e djekë i Shqipëria, pra një pri, vritën në Amerikë për ditë, shtim në Trumpin, për nuk shtim me Diramën. A ti t'ja fusim lullet balit. Jo, me... Dhe këto mesaje, jo. Jo, këshu loj përshtypjesh, dakor, zëtëri, faleminderit për telefonatën tuaj, nuk mund ta... Se përkajmë do të dhunën, vazhdoj me Andi Labutin, i cili është pacifist, për shumë. Dhe s'ka lën qiklist për analusët. Po, Andi. Djetë mi më gjesi. Atër, zotri... Unë bje që këzile se robit, po. Qëfar për testasht më ndonë se duen bërë? Të shi... Ate kanë ata kushetarës, ata e mendojnë që a protestë. Protestat, po tjetë për mua, më zbëjmë protestat fare. Po pëse t'i bëjnë? Të djekin kariket? Pronë e popullit? Lektona janë ato. Ata vene i djekin. Se që po këtojt kër u mërzitën për pejnë plastike? Kjo nuk është se u dojsh karike dhe ngele ti pa ullur. Ore, nuk është puna atje. Po është në taksa tona janë ato karike. Êshtë pronë e popullit, nuk është pronë e... Po mi, smërzitët këtë që vjedhe 1 miliard e gjysë euro nga taksat e veta në gjithë të vitë? Êshtë pronë e popullit ajo. Pse është përdonë, pse e dikë? A? Ja, këto nuk në pëllqejnë neve. Neve tani me protesta dhe prapë të nuk po arrim do të të që duhet. Jo, më tani ti thua pa protesta fare, si kur nuk shko, nuk qëndronë. Po me protesta, po ti e në protesta të sjelëshme, të dhunëshme. Po ti, ju thasht shparë që për mua mos bënë fare protest? Po për mua ishë mos bënë. Po si më... Mos bënë, orë. I përshkëshu shumë. Po, protestohet, na tregu si protestohet dhe mirë sjelëshme. Unë ndihem mirë, se unë 80.000 lekë pension marë. Sa? 80.000 lekë pension marë, se mi hoqën vitet e punës. E me ato vërtit e mund, këpëton? Era buk, era sa, era e asat, era me gjelë. Por protesta nuk do. Nuk Nuk e për të ngrënë, nuk e për të ngrënë dhe protestat nuk duhen bërë, krypje. Po, po. Ashtu pa. Mu nuk më rrim, po nesa. Jo, Andi, mëse bindë, shumirë që e vendon ashtu. A kupton, nuk në rritë njeri, asë pesione, asë... E vërtetësht, e vërtetësht. Dakor, dakor. Pra ndaj, ja ka lofë që i mire... A të zile nuk e të gjuam, zile në bicikletës. Igu, Andet. Si ti ku pa një gjuë zile në bicikletës. A e di... Apo së ishte zile... A e di sa o pëndova që... Në duke se nuk ishte zile, po... A e di sa o pëndova që ja futa kraun? Edhe këti ja futa kraun? Pak me kujdes shumë, Andi! Kujdes, nuk futet kraun, po përdo, Andi! Dakor, dhe përshëndesim Andin, ndërko... Mi më gjesë, tani qatë duon njerëzit? Opozita e nisi, tani nga unë dhe gjitha ta që kanë gjak shqiptare, duhet të jemi në Shqipëri, se Shqipëria nuk është e këtyre, por është e jona. Dakor, mi më gjesi, 12 vjetë qeveria Rama i dorëzoj
policinë krimit që të mbaj pushtetit, mbaj karrikin. Policia drejtohet nga krimi, qeveria është dorëzuar, prandaj dilin në rrugë non-stop. Okay. Për qafime, kapiten Flavio. S'kam bo as ushtrin, më. Kapiten Flavio. Kapiten. Mirë, Flavio. Të se kisha dëgjuar. Çenke universale, gjithashtu. Po çfarë thua? Po çfarë thua? Arm ditë për dorë, po kështu ushtrin se kam bërë. Se ke bërë. S'kam bërë ato me kallash druri. Mirëmëngjes, çfarë lloj protestash na duan për mendimin tim si protestat? Jo, kështu dhe me djegjen e karrikeve jashtë parlamentit është sinjal shumë i mirë për të rrëzuar qeverisë së anës tjetër, po që në Salla Rama të reagojnë pak më agresivisht. Dakord, mirëmëngjes Flavio, protesta duhet të jetë e pandalshme. Qeveri teknike dhe zgjedhje të lira ose çik flag. Dëgjoj. Më dhe një mesazh për Lorencin. Kemi një telefonat, pastaj të dëgjoj. Okej. Okay. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje për emisionin. Faleminderit zotrim thonë. Në lidhje me temën, unë jam shumë dakord që jo vetëm protesta, po ajo qeveri do të djegurë gjithë ato. Ase do vënë zjarë që nga themelet edhe ajo shtrysi, ajo që moti në ajo poema ati të famshme që ku ti kërkoj rajnë të tua, që i thoshtë në ajo poezia. Hata duen digu, duhe vënë flaka që poshtë edhe mos ekzistoj me ajo loj fara, ajo loj race. Ajo loj race që njerëzore, që ka që njerëzu Shqiprin që në themelime edhe dhe të ashia. Po shqiptarët nuk e di çfarë presin, nuk e di çfarë presin. Ne që i merrim pjesë në protesta dhe ngrihemi çmoti edhe. Kemi ikur se këta na detyruan ti, nuk ishte pamundur qendrimi edhe. Ja kuptoj. Po megjithatë shikoj, kemi gjak shqiptarë dhe kthehemi gjene, nuk i përtojmë çfarë punë. Nuk i përtojmë çfarë punë, se ne do kthehemi ditë në vatrat tona, do kthehemi ditë në shtëpitë tona, se nuk do t'ia lëmë këtyre. Fekaleve, këtyre qenëve. E jo, ka që agresiv, të udhëm, me gjithë atë e kuptova ja, qëndrimit të. Ja, këtyre nuk do t'ja lehen, këtyre nuk kemi për t'ja lehen, edhe protestat të filojnë edhe të filojnë në vend, që jo këshu me thirje dhe me parula, po të filojnë edhe të t'ja lërrojnë, që në themel edhe... Kam për shtëmi se e kuptuam, zëtëri qëndrimin të uaj. Ja, dhe, nuk jam dakord me ca që dalin edhe nga bejnë tërë, nuk ka tërë me Shqipëria, ka arru koha, o liria pëteke, nuk ka me tani, mbaroja punë. E kuptoj, zëtëri, dakord. Po se kuptojnë Shqiptarët të ngrijen, po se kuptojnë atje të rinë, edhe... Ka për shtëpise e kuptuam, edhe më shumë atëma, edhe më shumë të presin nga kjo qeveri, që kanë ta qarë bejnë, që këta filluan, dhe që do ngrene kampet e përqindrimi, do ngrene edhe telat me gjemba edhe... Që atere në Veroxha vetëm nuk të fuzoj gratë atim lithet, se tufi bërë të njëzit, e ta drejta saj po shkojnë, po të adurojnë, le të adurojnë. E qartë. Dakord, dakord. Mesazh vjen nga dikush që i kishte shkuar më të hundës dhe kjo ishte e qartë. Me çupa dihet atë mesazh, zjarri bunker ka punë. Orandi Llabuti nuk e heq dorë, nuk e di pse do të na zhgënjej rregullisht. Por Duarti paska. Po. Mos ore mos prek njerëzit. Ah, ashtu, ja. Sa e vash. Kishte një përgjigje shumë të bukur zotëria, gjithsesi unë do e pyes edhe publikisht. Atëherë, e para punës një herë. Pyetja e parë është, merrni pjesë në protesta apo jo? Zotëri, a të themi diçka? Në qoftë se do rregullosh Shqipërinë dhe popullin që mos ankohet, në vend më të parë shteti mos ketë asnjë ankesë. Hiqi që të gjithë këto mos harxo fonde me pagu çdo qeveritar. Paguaj vetëm një. Mjet rrogën, mund të vinë në shteti, unë mos ketë populli asnjë lloj ankese. Sa e do rrogën? Asnjë lloj ankese fare. Okej, okay, sa e do rrogën? Nuk ka gjë, sa të ushqehem, nuk du të hypim avionet, të kemë makinat blindume. Sa është rroga sa të ushqehem, sa është? 6-700.000 lekë, nuk du rrogën e këtyre deputetëve që kanë marrë këto. Sa e ke apo e ke të vogël? Jo, u jam punë private, po them që... E, kuptoj. Tani, si pas Andi, më vistu, ju si me ndonë? Andi, të rjavim nga skenari. Jo, vazhdo, bëjt të ndën. Oke, qëfar loj protesta shmëndon se duan bërë? Nuk ka nevojë për protest, fare, jo nuk ka nevojë për protest. Vetëm ty parë qytetit? Që, në vijë mu i parë, vendi mos ketë po blasi dhe ankesa. Po, nuk i ke mardhën jetë mirë me lekët, zotre. Po, mashtro, da qëjtë, dhe atje tregoj një ushqim,
Pazim, uj prodhuar, thot, uj nuk prodhohet. Mishi gruri prodhohet, lutem mos më pre. Okej. Okay. Uj nuk prodhohet. Okay. A, thuj po, mishi prodhuar nga filan rreth, nga Progradeci, nga Lushnja, nga Fieri. Po ju uj prodhuar, dela din televizor trego ujin. Uj prodhuar nga filan fabrik. Dakord, me 6-700 mijë lekë rrok, mos ndoshta do lindi nevoja që të bësh pak korrupsion, se është i çik rrokë ulët. Po korrupsioni buk, fasule, mish patate, turli, çik gjiz. Faleminderit. Nuk do ja ndjej lezetin. Andi sot që ka, çfarë është e martë sot po? Do ke shkel me nevojë kur ke ardhur për punë se. Nuk ka mundësi që ndodhi natyrshëm. Dakord, përshëndes. Duhet Eci më tej. Eci më dakord, tej. Dakord. Duhet të zjarri për gjitha institucionet deri në zhdukin e qeverisë, po sa shumë i paguan Rama këta analistët si Lorenz dhe Batoni. Dakord, mirëmëngjes. Jeni prezantuesit më të mirë. Dakord, faleminderit shumë. Ndërkohë, Ola, kemi një koment fundit? E kemi një koment, po që vjen nga jashtë kufive të Shqipërisë, në fakt, nga personazhe publik në Serbi, dhe që nuk është e dhaqë e këndshëm, por unë të doja ta përcjellja në fakt, Flavio, për të treguar dhe pasuruar atë çfarë ndodh në Serbi, është babai Djokovic. Djokovici? Po, babai i tenistit serb Novak Djokovic, nëse unë jam e sakt, Djokovic. Djokovic. Okej. Okay. Ka bërë një deklaratë provokative në Sputnik, televizionin rus që transmetohet në Serbi. I ftuar për të folur për fëmijërinë dhe karrierën e djalit të tij si tenist, Djokovic ka lëshuar deklarata nacionaliste duke thënë se Kosova është zemra e Serbisë. Kosova është zemra e Serbisë, kjo nuk është një plaçk, kjo është e vërteta sepse pa Kosovën ne jemi pluhur, një hapësir boshe, ne thjesht nuk ekzistojmë. Ashtu si Jeruzalemi është për hebrejt ose Mekka dhe Medina për muslimanët ose Vatikani për katolikët, për ne është Kosova ka provokuar babait tenistit serb që njihet edhe si nacionalist i madh. Tani mua më pëlqen vetëm diçka te ky zotria, që e mbron me fanatizëm atë që mendon se është e tij. Dërkohë që ne kemi shumë gjëra për të mbrojtur, por si mbrojmë me fanatizëm? Nëse ala me djalin 2 metra apo gjuna që i pëlqen tenisi. No comment. Dakord, mirëmëngjesi. Protesta me lule, fjalime dhe muzikë do të marrë fund me datë 7 me të tjera objekte që ta kuptoi Edi Rama që ka popull. Mirëmëngjesi, fytyra më shpresdhënse që kam parë dinë ekrane ishte Alit Valderi te Bolino, Agalliu në parlament dhe Vangjeli me batonin te Syri. Një fjalë urt thot, po nuk u turbullua, nuk pastrohet. Flavë, mirëmëngjes, protesta duhet me përdor të gjitha mënyrat, nëse nuk reagon ai me hajdutat vet që të dorëhiqen atë kombi na thret të veprojmë, na thot Arturi, dakord. Mirëmëngjes Flavë dhe Ola, jo vetëm protesta, por duhet me djegje serioze. Përshëndetje nga Monopoli, ose Monopoli, pyet Evangelin a do të vi për pushime këtu, se e kthej unë të hekurosur. E hekurosur është Evangeli, nuk edhe flok të drejtë. Kështu është zotri burre. Po, po, po. Flavio, një fillim i mbar për opozitarët, ajo dishte e dura dhe kështu të vazhdohet të pastrojmë Shqipërinë nga mafia dhe degradimi. Përshëndetje Syri, sa paradoksal që jemi. Ju vjen keq për karrikët e parlamentit, por për milionat që fusin nëpër xhepa ata që kemi në drejtim nuk ndjejnë. Po pra, te shëndetësia, te arsimi, te infrastruktura. Polemik këto le. Kur vra Klodian Rasha, një pjesë e madhe e gazetarëve të këtij vendi u ankuan se qytetarët dogjen pemën plastike në shesh. E tmerrshme. Por jo për Klodian Rashën. Jo për Klodian Rashën, i cili u vra pa drejtësisht në fakt. Mbyllja telefonin kulishave të Enverit dhe Ramës e kam fjalën atë nga Vlora, thotë fiqo, fiqo. Nuk i gjykojmë dot njerëzit për opinionet që kanë. Sa kohë kisha po e dëgjuar fjalën kulish? Kulish, ha, është e bukur. Vazhdoni telefonata, lëmë mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po Flavio. Urdhro. Ure. Urdhro. Po se çuat ka një zjarr atë aty se u jam një zjarr fiksi vjetore, li moje un. Hajde valla. Po ku ka rrë se nuk e dim ku? Te rruga George Bush. George W. Bush. Po ku jam unë ku ka rrë ajo unë? Sa do? Nuk të çon fugonit deri aty fiks. Unë s'kam parë gjikundi, po shikoj televizor ande këtë, s'kam parë një zjarë, di unë, më dini ju aty që jeni në Tiranë. Po mos do më shumë zjarë, si është puna? Po që zjarë marë vëje që ajo, në shëtë, Qërë të gjera, qërë? Ku që zjarë aja një shkrepë e vogëlë, qërë? Pra ne po themë?
Po jo, re, po s'du që atje i zjarë të bërësha jo. Do zjarë të mamë të? Lare, po jam, po tem një i parë. Nuk e kuptova. Që zjarë kam paru. E qartë, e qartë. E kuptore, re, ku dojë zjarëri? Duhet qik më në bremësi atje, jo t'je jashtë. E kuptore. E ke një shkrepse, shkrepse voglje, voglje, kështë fare. Po që zjarë ajo, që jashtë ta thonu, dojë ju, që ore. E dyta që duhet nëzjeru këtu të ta... Shkrepe. Ai qimpeka, re. Do t'ja shkullja të mjerë kërënë atje, që qa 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 E ke për... Po që do ajda na Serbia të jo burido, që ma kjasa tje moj edhe? Për batonin e ke fjallin? Se Lorenci s'ka pun nga Serbia. Po Lorenci e shtuar në vla jonore, për lere të të... Po e qdo aty e... Gjëzdjet nga paguet e qapë edhe, që në sidim kjera. Po, tashi atë s'jel mëzhorlanca për analistë të vetëm. Po do të rrasa tejo në fundi dhe... Po për këshu më për oponencë, për balancim. Se që ku... Me këtë do zjet Bushati me shkullakun, që fëse sësh batoni? Me qimi do zjen? Po ka tjera... Me tyja, fjela vjen. Unë zjen me shkullakun, s'ma mban. Nuk ma mban zjen me shkullakun. Së do mos nga që zëgërish ka drejti, që frikë. Po qim zira taj, ore, të dy ata, ata, po... Aju njëre, i ke takoj që kësoj, takon do sot dhe soj, ore, lafos që shikoj që kësoj zeri. Dakor, dakor. Do lafos e mine, zotri. Falem njëtë shumë për telefonatër, ne përshëndesim zotrin, mirë gjithë Flavë dhe Ola, ju rojnë muaj të mbarë, ashtu si e mbyllën mbrëm në parlament të jetë dhe data 7-8 në gjithë vëndin. Bravo për deputetet që bën veprimin e drejtë. Koa nuk pret, thot. Me kohën si jemi në Miqera Lafi si kohën e pret. Me kohën jemi, qka? Si bet, për Republikën e Biondeve se jam shumë dakord se i bje boja. Për Rakim një thonë tjetë bio, të këtave mëriton se ke edhe emision darke. Dakord, mi më gjesë a bënd të shtuim protestën për datën 8 se lunë komptarja me datë 7. Zjedhje e vështirë në fakt. Dileme forës shumë. A komptaren, a... Mi më gjesë Flavë dhe Ola, Vangjelin, po të pysësh për emrin, do të thotë se nuk është aqë Bardhezi dhe Kullajt të thuash, që e ka emrin. Thjeshtë Lorenz, Lenci, ka probleme problematika. Bogjorno, atë jetë në aketë, Edvini, bashk me ata analistët e vetë. Dakord, dhe di që duhet që ka leve reklama regje për një sekundë. Më gjithë syri, gjithë njëzit këtë flasin aty, kur vjen punët e vota prapë PS dhe PD në datë 7 dhe dalin dhe ikin shpi. Tur për ju të syri, që mbani batonin aty. Faleminderit. Po, tani... Që ti bëjmë batonit? Lami përshëndetje opozita për mendimin ti mës të hapet në shumë fronte, thjesht meret me Ramën dhe Lalierin. Me këta kam punë. Saljani, dy avë aty është e shqiptarët për thjesht që do fitoj gjyqin dhe i vojnë pasojat kombi. Por Saljani nuk do kërkojt dëmë shpërblim. U këthyë prapë komunizmi, Flavio. Pa bukë rrim, por vetëm tjetë Ramën pushtet. Në gjese, shikon se janë katandis popullin 100.000 lek të vjetra pensioni, si deres për bukë, thadë dhe thotë jo protest. Jo i qinë, 80. 80 e ishte të të trea. 20% më poshtë, 80.000 lek. Jo protest, ne që më ngritëm në protesta, i kom në emigrim, poshtë rilindja, thotë. Dakord, më gjithë s'ky popullë mërzitet për 5 karike që u dojën dhe nuk i shojnë milionat që vjedhin për një inceneratorët me rrugët e Florinta, etë tjerë, etë tjerë. Më gjithë si syri, unë mendoj se duhen protesta me blokim rrugë në gjithë Shqiprin me orë me ditë. Dakord, ka përshëtë visë... Nuk më bërën mesajë, dhe të mërshma. Wow. Vazhdojmë me ishka putit vogërë publicitare. Vazhdojmë. Temi sërishë, sepse do Qa nuk kemi, Flavio, për diskutuar vetëm pas pak të dashërmish, do të anisim në fakt me analfabetizmin. Si ka mundë si jemi në 2025? Nuk e di, ola, nuk jo fanatizim.